mbështetur në konstatimet e fundit shumë të rëndësishme që Fondi Monetar Ndërkombëtar ka bërë për ekonominë shqiptare, konstatime shumë serioze, pse jo dhe të rënda, dhe në mënyrë veçantë që lidhen në mënyrë të drejtë për drejtë, dhe fondi këtu është për të parë shumë i drejtë për drejtë, lidhur me praktikën shumë negative dhe dëmsjellëse të koncesioneve. Histori të tilla të shumtuara me to kemi që janë koncesionet në shëndetësi, por dhe në drejtime tjera. Fondi fletë qartë që edhe praktika, projekti madhor, në thonjza, prej 1 miliard euro, cili do të bazohej pikërisht te koncesionet, është as më shumë dhe as më pak, se sa një lajm i zi për shqiptarët dhe një lajm i bardh për oligarkët dhe pushtetarët.